fshatrat, racaj, rypaj, madanaj dhe ramac do të ujiten pas ndërtimit të kanalit të ri prej rreth 600 metrash. Ky projekt po i gëzon fermerët e kësaj ane. Kem vadit disa vite me pompa, me ceva, me ujë, kem bajt ceva me kra. Shpenzimet, mlaja, edhe nuk ja vlejke. Su bëjke kur gjo, vesh përqim shina kur bishke. Për ne është i mirë se ardhën, se muj me mjell gjdo santasht, se është ujt. E letësën shumë, sepse dhe këtë rej me sëd, o dosh të vetëm një herë më marrë me kituk, ose me marrë sonën e thot, ose grënë, ta shë mas të mundën tri herë do më thonë që kohit mjaftushëm, mundën për me përdur misrin, mundën me përdur patate, shkat mjellin të, ta shë mas kituk ka për me bo. Nga komuna Gjakoves theksuan se vitet e fundit investimet janë orientuar më shumë në infrastrukturën ujore. Jem të implementu këtë projekt për lehtësimin e infrastrukturës ujore për fermerët. Ky projekt i përfshin rreth 4 fshatra, Racaj, Rypaj, Ramac dhe Madanaj. E përfshin ne si përfaqe mjaft e madhe të punumet të fermerëve që ju hinë në punë dhe ju ndihmon shumë. Po presim të fillojmë së shpejti edhe me rrugët fushore. Kështu po mundohem të jem gjithmonë pranë fermerëve. Si pas drejtorit Hajdari, vetëm gjatë këti viti, komuna Gjakoves ka ndërtuar rrëth 7.000 metra kanale për ujitën e pronave bujqësore. Shumica për tyre janë përkrahur nga Ministria Bujqësis.